Në kohën kur opozita protestonte para godinës së qeverisë, kryeministri Edi Rama zgjodhi që mesazhin të japë për mesartit dërgjuës së këduar. Nga një studio skulpture, Rama në postimin e tij flet për rrugë që mbyllen dhe hapen. Ai shprehet me fjalët: njëri thot varja se u pre rruga dhe tjetri thot jo, sa po u hap një rrugë e re. Po disi ke ide që më ndryshimi psova o momenti kur më dhe këte ide në brondit. E ti ti më s'para ndali kështu të tyre, po se që i kapi, nuk e di dhe se kam shpiku akomë pëse qërë drejqim psoj. Kur më dhe ide në brondit, pasaj me e bo kështu, ta shotë zot. Bof të hajër, ta shku, ku e ka këtë tru. Ta kam thënë, fakt për jështë vërtetës, qërë të lëgjojë që këtë e gafura këtë e thyme, e ke gjeti zhjidhje. Jo për të bëqevim, por është ka një arsye që thyët, të cilën me nuk e dim, por ama duhet a marri mesajin dhe duhet a këthejmë thyrin në kreativitet. Edhe nga thyrja duhet një gjitemi më lartë.